Gjykatë e posaçme ka dënuar me 2 vite burg ish prokurorin e Sarandës Sali Hasa të arestuar për korupcion. Në seancën e së martës, Toga dhe Zeza i konvertuan Hasës, dënimin me burg në 4 vite shërbim prove, duke urdhëruar lirimin e tij nga burgu. Po kështu ai u shpalli pafajshëm për akuzën e fshehjes ose mos deklarim të pasurisë. Hasa u arestua qershorin e kaluar pasi ra në përgjimet e prokurorisë që po hetonte një grup trafikantësh, ku flitej për pushimin e akuzës për një të arestuar për plagosje. Hasës ju oqe drejta që të ushtroj funksionet publike për 5 vitet e arshme, ndërsa ish oficeri policisë gjyqësore Napoleon Hodaj u dënua me 1 vit e 4 muaj burg dhe për 5 vitet mos ushtroj asnjë funksion publik. Me 8 muaj burg u dënua dhe Julian Zere, por gjykata urdhëroi lirimin e tij nga qelia për shkak se dënimi është shkryer me kohën e mbajtjes në paraburgim. Për 4 të pandehurit e tjerë, gjykata vendosi dënimin me 9 vite 6 muaj burg, ndërsa për Elsona Papën, që akuzohej se i dha para prokurorit Hasa për ndryshimin e akuzës për vllajin e saj, gjykata e dënoi me 16 muaj shërbim prove. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.